Në kuadër të projektit PNUD, në panajrin e pranverës kanë marrë pjesë edhe artizanë nga komuniteti rom dhe egjiptian, të cilët kanë reklamuar punime me dorë, kosha prekashte dhe shumë objekte të tjera. Reklamimi dhe tregtimi i produkteve të artizanëve rom dhe egjiptian është qëllimi i projektit sipas menaxherit të programit të UNDP-s për përfshirjen sociale të komunitetit rom dhe egjiptian Bujar Taho. Është një iniciativë e cila fokusohet tek tregtimi, e para një reklami i produkteve që prodhojnë artizanët rom dhe egjiptian, por edhe tregtimi i tyre në tregun e hapur. Por nga ana tjetër edhe lidhja që artizanët rom dhe egjiptian mund të kenë me partnerë të ndryshëm biznesi, siç mund të jenë ofruesit e lëndës parë, por edhe shoqata ose organizatat e tjera që organizojnë panajirë dhe aktivitete me gjërë. Ky projekt financohet nga Bashkimi Evropian dhe zbatohet nga PNUD, duke përfshirë një serë aktivitetesh me qëllim integrimin në shoqëri të komunitetit rom dhe egjiptian, punësimin e tyre dhe ruajtjen e traditës dhe kulturës së këtyre komuniteteve.